që vjen në Kosovës, me qeverinë e Malit të Zi apo me qeverinë e Bosnjës. Minimalisht do ishin dy specifika. Persona që do ishin sekser. Kjo është specifika. Janë që të dy, dhe personi A dhe personi B po hetohen njësoj. Dhe ta thot, po ta thon Sabini janë detyra hetimore, ta thash. Pra, Sabina, ajo mund të çojë. Ato janë detyra. Mund të çojë. Janë në hetim. Janë detyra hetimore. Po pra, ata kërkojnë më shumë argumente. Mund të ngrihet akuzë pas kësaj apo jo, është punë tjetër, punën e hetim janë. Është dosje e paplot, si mbas... Jo, është dosje, është dosje që ja ka gjetë, ja të jetë të shpjetë të shpjetë të shpjetë. Kanë kërkuar dosja, informacion dosja, të suës, dosja, dosja mund të jetë paplot. Dosja është... Mund të qojë në diçka të, unë po e them dhe që nuk të qojë në diçka të. Hetimi plotëson dosjen, po pra, që është dot. Në hetim, është në hetim. Të... Duke hetuar dhe grumbulluar informacionet, që ka thënë në Sabina, grand juria, plotësohet dosja. Por, po të them dhe jerë, Sabinët e grand juris është në përkufizimin e saj në fjallorë. Kur nuk ka ndodhur deri tani që të përmendet emri kot. 14 herë është përmendur këtij. Kjo është një gjë që pret sipas teje, është një gjë që nuk pret sipas nesh. Aty përmendet edhe hetimi që ka bërë zotria në për serverin e partisë.